Presidenti, los deputeti, ma që e do një që e qmoni që është maj miri ose spedi. Për pilo pytjen vetë zanatja ki. Shumë bre jëndë. Ma për këtë mandata? Për shamull, ma... Shumë jëndë të mirë, të barë dhe të kuqë, të menqore. Po, ta thamë drejtë, Milaimi i shkën i shkel tonë. Milaimi maj mirë, ja? Milaimi është brillant, dinamik, i gjallë, atraktiv, i mre. E pse Milaimi... Te ake po kur delë të fletë, parlamenti qëtësi. Ose i zhurë shumë. E këta të lidhë dëfës atë pëlqejnë? Unë i dua dhe respektoj gjithë, por në të njëtë në kohë tash Milaimi është i veçanti. Po Milaimi së është në parti tonë, është në të Fatmiri? Po Milaimi mi parti, është gjithë komtarë. Aha!